Is that all? Sit down soon from here. At the pier is at Amarzotibor. No, he'll not be visited, man. Si jeni, a jeni mirë? Si jeni? A jeni mirë? A njifni? Si e? A jeni mirë? Mirë. Shani punë? Si kalon? A jeni kërë? A po lodhës? Po lodhës të do fara, se tash dul për vera ti. E tash do fara, do sene, tash mi hek pak e masë, ishtu për shpije. Shumë mirë. A jeni mirë? Unë të mbarë. Mirë, mirë. Unë jam duke kërku një bib bajraktarin. A njifni? A bib bajraktarin? Ba, në razumë më sërbska. Kjo nuk... Shqiptari Kosovës, Habib Bajraktarin. A njifni? Unë jam e Shkodrës, por kam ardhur nga Amerika. Dhe për dihet... Do you speak English? Bravo, qëra se ne ja këna po hojnë Amerikës. Edhe shteti por që na ka njofë neve o Shqipnia. Na për Shqipni, a je Shqipnis? E Shqipris, ja. E kur nuk ban mja hup munin Shqipnis që e ka bo për neve. Falim po të kalzoj edhe në momentin kër u bo kongresi banastirit. E të mas neve na kanë palon pak mazdure. Edhe Kosovën edhe Shqiptarët e Macedonis i kanë palon pak mazdure. E nuk u shëjë mirë kjo. A ka mundësi me më tregua njifni Habib Bajraktarin, jam duke e kërku, kam një kohë gjatë që po e kërkoj në përfshat. E di që këtu dikun jeton. Që shfulli Bajraktarin. Të lutem, a ka mundësi? Haj, haj, që shfulli jëtë Shqipnis, gjithë ditën e gotë, me pas me netë me ju kënoqëna. Goja mjollë gjyshet, se ku me konë të e por e isë qëjë që në t'i dhonë lojmet, se na haloa këshirin të vëshën. Na po, lojmet e të vëshës dajmi këshirin. Ani, që shini e si një këtë? Mirë, jemi po. E shka që të pëllu a këtën këtë të ndurin? A mundesh me e ditë, Habib Bajraktarin, Habib Bajraktari po më duhet. Ma Habib Bajraktarin. Ku lumët këta shërdit me bojt? A ka dikush këtu në një komëshia, dikush që e njef Habib Bajraktarin? Për e kërkoj këtu në për... A, në këtëra shumë, në këtëra shumë Habib, a këtu është... Mi Gjabibi thonë... Habib Rencina? Jo, nuk është rejtë. Bip Dalavirina, bup! A njeti ata? A i njo dhe duat atakoj. Kam diçka që duhet të bisedoj me Bibën. Shka Bibo? Du me takua, kam mundësi se kam diçka të bisedoj me të. Më duhet pa tjetër. Qere, ju do të me respektu ma shumë Ismail Kadaren. Generalin e ushtrisë e vdekur, krye veprën e shqiptarve. Mua po më intereson Biba, jo Ismail Kadareja, Ismail... Po përpone, po du mu këthuj pak ma përpora në histori. Se nuk është krejt Shqipnia vishë që shka metë që ta është Edi Ramës e Sali Berisë. Shqipnia u konë hanë e donë gjepi kulturës, gjepi civilizimit. Kur ka posë shkolla Shqipe, në Durrës, në Vlorë, në Sarandë, po të kalzoj Venecia, u konë Katunë, Londra u konë Katunë. Jo të Shqipnia si jeni, bravo, në qaj e rrugët se përna shkelit, hadë bocë, hadë. A, bravo ju ku, e ku është përthu për të vynë ty? Mua po më vjen shumë mirë që pasën i kaj shumë informacione për Shqiprin, dini një histori kaj shtë gjatë dhe është një knajsi dhe për mua kur ju shoh që jeni kaj qatë dhe tarë dhe nadoni dhe neve ju duham juve. Mirë po, sot për sot jam bërë me rakë të takoj Bibën. Kërë qyteti i por Shqiptar ka posë me konë mas por i Shkupi. Po kur kem bosh atë krynë ngritje që u patë bo 1912, një flamuri, për shkak të okupatorit, atëro konë para po Durrësi, po pi Durrësit e patë në qunë vlurë. E nga ka pamit pak hotrin Ismail Qemojnin se e patë lënë pak bazdure i Sabolitinin. Po, këta kom e gjyku historia, jo na.
po. Kjo është e vërtet, po me thënë drejtën, edhe me bi bajraktarin e kam një histori që duhet me taku pa tjetër t'ja rikujtoj. Po mërë qaj unë të shpia tina? A mundesh lutëm në rekosh? Unë qaj pa shakët drejtë, që dy e zetë veshët të këtërë, nëjtë të shpia tina. Hajde, lutëm. Hajde ti mos kinet, hajde ti me mu. Vishëruje se qëto kanë shkelë, kanë dhej fëmija, e mos shkelë në për mutat fëmive se ta du të me poska pa kujdes. E ku për nëmë ti për ku në Amerika? Unë jetoj në Amerikë. Po, a? Dhe erdha, sepse kam një histori që duhet ta bisedoj me bimbën. Histori nuk do të me harru, se jetë e përmenë që 2-3 herë, po të vrej, më falë veç pak se s'po ta di emnin, ti për motë shqiptore, kush do që jesh, kush do që e ki emnin, shqiptore të Shqipnisë e kina vlozën edhe motra. Edhe po që se je patriote, edhe po që se jetë e përmenë historinë shpesh, po historia nuk harrohet. Historia lavdivshme ka kriju burra edhe thrima. Nuk është vesh me... Aj, për shemull këtë gjoli që po del me pantola të këtë e via bëc, aj nëjzi. Nuk është historia jo nëjzi. Më falë, stresi është burri mirë, stresi burri mirë, po historia ka linë burra, ka linë thrima. Unë jam konë dhe pak në burgë të peqinit, jam konë 3 vjetë në burgë të peqinit, edhe jam konë, po, se jam konë i përndjekum politik 18 vjetë më karo e mu më ka... Edhe prandaj po e esni këshu si shtremë, ta kanë thy komu në burg? Jo, ten ka pa ka shkil komin. Unë jam konë me atëzëf plumin, jam konë me një qeli 11 vjetë. Ajo konë i përndjekum për veprat e loshta historike që i ka shkru për Shqipnin. A ti e keni lëndu komën që keni vrakaj shumë që nuk po esni do? Po, ja, unë ishështu të palaj të lëherët. A po? Të palaj me ka pa. Ja, mirë, edhe du me shku tani të takoj bibën, se jam lodh duke i kërkuar dhe faleminderit që ju gjeta. Uaj, bibo! Hajde kësajde mërë! Hajde, hajde! Mus ka qenë aty? Kus ka qenë? Mus... Tu ka qenë, tu ka qenë, bibo! A ka ndo një qenë, tu mus në haj qene? Ja, bre, ja, mus ki derti! Ja, ja, hajde të mos kider. E, a ka qenë këtu, kam frikë se mos është qeni. Ka qenë biba, ka qenë këtu, për heret. Mos më haj qeni, qeni që le. Ja, më është e përshin. Ka qenë këtu? Ja, më është e po dollën thuj nuk e hanë, ojtë më susë. Mos kider të, mos kider të, hajde të me mu. Se unë e të thire biber, ti vish prit të ashtu të kënë ku duhtë. A, biber, unë e të thire, ti vish prit të ashtu mos kider. Oke. Hajde burëm, hajde burëm, hajde. Aaaa, të nga qeta. Hajde. Fort, si je, a jeni je. Valoqë. Hajde kret. Shnesh jena, rahat jena, mire. Familjën e vete. Po, bë numërin e sabam, sabam, po njemi një, dë, tre numër. Bibo. Ha, hajde shkujem. Jo, jo, ja nuk kam vakt. Të kam pru musafir. Hajde hliku. Një gru, një fisnike, një pehrej. Si zhe bot. Po shu. Sa kesh të bogoti mero me fje? Se? Ja, ja. Jam lodh shumë bishko. Një grua Shqipnis, po thot Habibu a bajraktarin jam tek duke kërkuar. Nështë të të kërku kështu me gjesht nuk e di. Ndokat mësohu se jeshtë se po falke për histori. E, i thash për të thirë, unë e shakim. Shka për lypa ja, me full për histori unë e shana? Ha? Me fullur me kalzu për historia? Jo, nuk di unë të i thash dile vetë edhe. Vi që kalzan për cilën luft për interesën. Ha? Cilën luft. Në mi e që në 12 e sa të mraumën. E kesh pru dikush den ka ton. Aha. Tani tha, jesh kon, tha jam kon në burg të peqinit, tha një ku. Po. Aja gruja po. Aha. Komandon, qesh aty, aty, qesh aja është. E... Po, pesha. Pesha, pesha. Hade po, hade po. Po, hani më bacan. Hade, o, bac. A mujta, mu lota, mu nërta. O, si e, a je mirë. Ma më shkajin një sinë. A je një u biba? Po, vetën. Pa, pa. Pa, pa, që kjo është Habibu Rektor. Pas ka ndryshu shumë. On gjë bax. E, po, pishni një e konfort. A, po himre, në? Shka me po. Jo, jo, këtu po rritë. Rati, on gjë i zetë në shpektu i po himre. On gjë se shumë. On gjë, on gjë. As po himre në pak. Hajtë masanina, se koha mirë, tu ka ka flatë, tu ka ka... E, mërë e bipë shumë pas ke ndryshu. Apo më nje? Ha, ha, ha. Apo më nje? Ja. Jesh e Shqipnis, falë se po të ndërpres. Aha. Jesh, kjo thaja me Shkodrës, tha po në Amerikë, në USA, tharë nëj.
O? Po ne, se ne me lozëm tash vetë të shushin e të kishat. Ani, a jeni mirë bach? Mirë. Apo lodhës? Si je, si kalon. Mirë po hojtë pojtë qëtu. Ti apo lodhës? A kish putua i gjallë. Una? Po, po gjallë, që? Qish po mshe? Po umër? Po, po qish? Apo mërzitë sa? Mirë. Qish po pakarcena si në Amerikë? Si në Amerika ti e mirë, është puna, lodhje ka ti e... Po, po, shka po thot bish? Qytet i malë Amerika. A, shka po thot? Po thot po lullëna, po thot po lullëna si shumë. Se po kanë gungën këta të Shqipëris, ja u marrë jatë mi. Ja, unë i marrë vesh ka pak, a më ju bashkë me hi fel nuk di. Ja, kërë bo, qërën, kongresin e gjuhës Shqipë e bimë. Më se si, nga mu, ma mirë, valla po, bje ma mirë, më se. Bac! Qfar kofë e pinti? Shumë gjimert të kjo, valla po. A pi kel kofë? Jo, jo, jam su me kafe amerikane, nuk i pi kafe në Shqipëria. O, bac, këtu kina qaj rusi. Qaj është ajo qaj rusi? Nuk e kam plak. A ka dhe rusë këtu? Jo, jo, qaj që thëjna, ashe qaj zi. Jena ka okupu Bugorin një, Talionit dë, Rusë Serboslovit tre. Turkia, kushu quma herët? Edhe akoma e një gjallë? A, na, a, bas na i na popëll i furt, na qëre, kur të menojnë armis që neve, na shdukën bashkët herbina na, si pirovina i na. Kjo tha, se mdo këtë jesh histori, a ti me histori mirë, se thëshe kam një histori me Bibën? Kam një histori me Bibën dhe me thonë drejten, Bib... A pe jeti Bib të? Je, je, s'pe ditë qëtë përherë kohë përshë. A më banë mend, ku keni qenë vitin 93? E kam një qenë, po lidhe mujë batët. Nuk... Po ne i mujë mshetë të shorit? Që tre mujë e kam. Jo. Halo, si në mësu bashkë mirë me to, s'po gëzura me zgjidhë natën. Janë roci lire. Shtira. Roci lire, dalë më ti. Qëre basë, të kësha qitë një kafe, pa e gare. Amo nuk e kam plakën të shpije. U shku të dretë. Mshirebe, u shku të dve. Jini martu bib. Po, oh, oh, po, prapi martu ma. Bati, u shku të dve të e në ndreshi që duro. Në vitin 1993, a mani men, ku keni qenë për para? Ku keni ardhë? Ku ka marak në shenë, se pibli, ku keni shenë? A keni shenë, a keni shenë për një? Peri, peri, një. Që të marrë shenë? Jo, jo, mo, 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 se për në ha. Mo, mo, se të ha. Jo, jo, që farë qenë? Jo, jo, mu nuk më hoqë. Mu nuk më hoqë. Mo, se shashtris mi ka të ishën. Po, ma si... Lë, që anton. Ani, ani, li. Ma si tu ka ke marak shumë në qenë. E koni kushreja me kudrën, hazërat ju shtu. E si që shtuat, pithëmë të adonë një klysh, o bat. Nuk i dua, nuk jam interesuar për qenë. Ha? O bib. Ha? A më njeh mua, a më mban mand, atë kujtohem do njëherë. Jo, po heq. Si nuk të kujtohem? Viti 1993. 30 vjeti ko kjo punë e bashkaj të thonë, ku pëdi ju? A më mban mend, kur të kanë ndjek okupatori serbë dhe juve kini kalu kufinin, kini ardhur në Shkodër. Ala Hile Alfred ka që nëri, a o të bo, a o është halon në filharmonit Shqipnis, apo mirët më... Izet, apo më gëndi shka? Doja të këshorën. Që ka shpejta, që ta shmërë o kodë? Eh. A, lem, lem, edhe pa hajtë se kënoqëta. Bib, a mba në mend kur kini ardhë në Shkodër që ju kanë ndjekë policia serbe? Pa, dhe po, ne jemi takuar... Sa ta që t'ni se pini, edhe grotë t'pini do honën. Po, ane, ane. A pepisha? Po, vez, vez. Sa shkova në Amerikë? E në gjitë, po të për mërzijës dva tonit të sen. Po më kujtohet. Në Amerikë me thonë drejtën, më kujtohet i nostalgji e një kohë para 30 vitesh dhe më kam bejt edhe cigarja nga jo mërzija saj kohë. Po honi keqo, vëlla, po u qële? Nuk e di bib, a më banë mendë, kur ke ardhur në për male, më ke tregu një histori, ndërkoj që mua më ke gjetur në një stol ullur, në bregull e liqenit. Shkull, qysh? A petë me shenë të shka o të lirë ku ka marrë që? Po thëtë në shkull, korrilje ka lirë qenin para dire. Hajë, sa të morë kërkuzë. Ja, ma ke pëtilë këtë, qysh të shkull, korrilje ka lirë qenin para dire, pse? Për shka bat? Bib, dua të të nëzjerë dhe njëherë në rrugë. Nëse... Ja, ja, në rrugë, bëllë, na këna dojnë në rrugë, ne këna ka përzonë forësët të në mikës... Vela, basë, shujtë i këllëcej, shka këna e? Kanë orë të shkijet në shpy, na kanë hi, bre, ranë. A,
Au, gjushin, me mitraleza, me sene ne që të nu, në rrugë që po thote. Me traktura, me hajnë me det, hajnë, dullim, zdishim, kajnë aty amojt. Në afarë, shkani idi ju, Albania mala. Shkani Shqipnit mala, e që shtu? Atëhere, pikërisht atë ko që ty të ka ndodhë kjo rast, keni arë në shkollë. Ja, lufta, dhe në ko, 98 në kanë qitë neve që shtu. Po ti që po më thunë 93-ën? 93-ën, ke ardhë, kanë ndjekë serbët. A, a, ha, po, bo, po, udba. Shka po thëtë? Unë një më koni për ndjekën politikë, gjithë. 93-ën, udba më ka ndjekë, më ka këqyrë, më arrestu, më më vëra, unë ju mi këm pas shku në Shkodër, pedi. E, a mo, të shkolla, a për shka si ka ordoj e të? Moj. Moj, moj, si kish me bujt. Ako me bujta? Shka preja një pull, tu. A kruna e sana thua? Po kish plu bombone edhe kësi karamela. Hec, hec, moj, moj. Ani, sone vija pet. Ani. Ju, vazhdojnë e alahile. Mere të rfurke, mere të rfurke, mere të rfurke. Haj. Sil, mësuse. Shoshor se ili mirë, të fonë zëtë shnet, i shrolla, haj, dhe zëtë prinë marë. E të folën Shqipniku të shkojsh, po. Faleminderit, shumë. Flori më majesit, se i shkon në depresion një ku. Banë me të fola, Flori më majesit, shumë për meje. Faleminderit, pa tjetër. Po ullë në Amerikë shkoj, jo Shqipri. Ani, edhe Silvona Braqës. Kam shef se ata e dojnë a ketë Kosova, e dojnë a Silvona Braqën. Po, po ishe. Aty. Mo ishke duje dojnë, në mamja. Edhe kur u bu Miss Kosova për hertë pare, kam taku Silvona Braqën me një koncert të qonë. Vjen prap, vjen prap. O, dy kosta një, edhe Silvona Braqë, dy janë kon i dole i krejtë Shqipnisë. Qa? Rënjof të celebrisha. Ha, po. Pane ama hile, ma pane halal. Oj, Silvi. A kje e Silvia? Jo, unë jam Silva Eli, nëse më mban me... Silva Eli? Po. Ti vishë të shka? Po thuje ardhë në Shqipni 93-ën në Shkodër. Po. Pe di, më kujtu. Po që kje që më thuje ardhë të shkulla edhe qenën... Jo të shkulla, i ardhë të një stol që ishim në breg të një liqeni që ka Shkodra, ule në një mbromje. A klupa, karika? Jo, liqeni... Liqeni është uj marë të deti, liqeni, dhe... Karikat pëthu, e konë ujë nga të reka, sa po? Po, reka jo, po liqeni. Liqeni uj marë, uj marë. Liqeni ua, a po? Po edhe? Dhe, kur keni ardhur aty, ishte mbromje, ishe lodhur shumë nga rruga. Po në komat? Më tregove historinë të ndë që të kishin ndjekur militarët serbë. Ja, qëre, gjenë qështë këmë përtu? Dhe, sincerisht, më ka ardhur shumë keqë. Ajo mbrëmje ishte shumë e gjatë për në të dy. Më ka mbetur një peng nga jo kohë, sepse një histori dhe një natë shumë e gjatë kaloj për ne bashkë. E mban me endat dite. E mban me endat natë, kur ishim bashkë. Po, bacë, haj, bre, tash ma ke pështjel ke qëre. Unë të këtërë në ato stëlijat që kanë aty, edhe të rejë këtë liceni që po thotë, po bile bile për dje këna pasongër ka një shampite. Po, e pas ta e shkumë dikon, për mes me zjatë ma ne. Se s'po banë, në ashtatë e dinë edhe te, ku përfundum në atë natë. Ah. A e banë me? Puh. Ajo kohë. Unë prej asaj kohë. A tërim konë ma rapantë. Unë prej asaj kohë. Unë konë ma jasit. Mësë, pedi, pedi, ketë, pedi. Po, po, pedi, po më kujtuhet. Po më kujtuhet krej. Po, Allah Hile, a ke morë vesh për Shqipnia? A po shkon shpesha? Se më duke të thoti në Amerikë, parna. Unë në Amerikë, jam atje. Kam për ju familje në Amerikë. Po, a po e shef televizionin? Po. Po, po! Qa po shef në televizion? Qa të fakt dhe përrejë në këshyri? Big Brother. Po, nuk për ditë vëllas po këm vakë, që janë bosh, që janë i janë për të po, me sene, së në këshyri për të nënë sëpë, po, këtë farë pratojmin, së jadoj. E këshyri, mirë. E kush për të pëlqenë aty në Big Brother? Kush janë ata? Të mirë janë, krejtë mirë janë, ka pak për ti përrojnë, po, po të këllë të drejtë për e mi dosh, ta manë kështu, kjo farë Lëiski edhe kjo Kjarina, kjo orë, Kjara, kjara, po, mirë. Edhe që të sërë, këta qërë, këtë jënë të mirë, po,
Ce për mu? Si e lidh gjaku, si e do Luizin. Po, po normal që qërë një gjak jene, bat. Një gjak ton jetën këna dërë gjak, ton jetën këna luftu, për më bo me Shqipni në Shqipni bashkë. Edhe... Rapet, se djena dom, shqyr bila apet që atë kufi që vish formal një është. Se po t'kallë gjithrejt, a shë këna e këna, sa konga o knu, sa njeri o sakrifikifiku, për më korë bashkë me Shqipni për që. Sa shumë t'ka në gjarë këtë djallë ty. Po, për në gjojnë anë. O, sa shumë ka në gjarë. Shqiptohet e Shqipnijës me të Kosovës shumë për gojnë. Ne, se ju fol një pak ma Luizi... shpejt, amo, për gojnë. Se nona me vladë mona, nona kena Shqipnijë. Luizi shumë për të në gjarë, për e shota një që pas ka marrë shumë nga ti. Gjaku pas ka shumë të bëjë këtu. Si që për shifet zjuarësia e Luizit pas ka marrë nga ty si babu. Modestia ti, dialekti, humori, asht, pak dalavergjisi, puna jote. Ja kum po po, asht një farë nonësi, aj. Asht po i jo, halas mësut. Pas ka në gja krejt. Si një ashtë tam i për cilë videot e mija një këshirë, e shë që komplet mënyrët më bësion. A, gjaku, nuk ka më gjaku, njësojt pas ka në gja. E, ka marrë një shkapimi. Pas ka marrë gjak babës. Po, baba mu më thojnë Kosovë. Në onë që jëmë, Luizi... E shë që është i shdërvjeltaj. E shë që krejt i silë. Krejt ka në gjatë. Aaaa, Isus. Krejt ka në gjatë. A je tu e mendu që të ka në gjatë si babu. Oj, ti... A mundesh me mendu që... Vizdike, vizdike, shka, këda, këda, nalë më sugut, se një, dy, tri herë, vjetë ma asë një farë fjole, po, ngëm. Unë thashe për cili ju vazhdimishtë, nuk kam kohër të mirë, nëse jam marë pa gjikë një me, a gjënë, kësi, në prabarë, ja... Qa është arë pa gjikë, t'lute? Kip, ka që kaqë milëm, këtu, në boshë, që të e këmë boshë, që mbile e këmë asë, për t'kishë ti, s'ki faj se e rritë në Amerikë, nuk e dintë. Edhe... E qaj është ajo? Kjep, bre, pas kjep. Qep? Ha? Jo, jo, me qep. Me qep? La, jo me qep, qepin ngrot. Me gjilpona, me kësi. Ati partullat këtu. Jo, për qepur, me gjilpar. Ha? Po qepët që kur e grin, që bën gjelën, të dalin lotët. Po që të kështë të thonë edhe une, për qatë kjep? Thashe ku më bo aty. Po qep është, jo kep. Mirë dhe që kjep. E ku më bo aty linë, mi mjellë. Edhe që shtu, do punë ka shpia, po prantojmin, kur që adoj. E une e këm pohat gjoll, është i zuti, si pas mija, analiza o të minja që i këm bo, qatë së di edhe së marvesh, a i këm e shku në finale, edhe këm e bile, këm e fitu finalen. Po bocit, bish dishka, së ti se ke për cilëti. Ajo farë qika, kjora, dyqysh më fërp ka hinë zemë. E shosi nuse temën, në përshpesire e gjollit temë, zdi qashtu, ju më një për televizore. A, është një farë ndjenje pësashni, ku të edhi, ku diqon mua. Unë themë, shi që shpëtan... Ajo po na e mashtron djalin. Pe vjeqaja që po mund me silë që a e gjollë, më duke të shumë i sinqirtë, po flasë tash po mënuna me marvesh, me më kuptuarë ti mua. Qa po du të themë, a i gjalli, Luizi, më du këtë shumë i sinqirtë. Ka njarë ty, si ti është komplet. Po, falë më njerë që po marri difti barlakin. Më bëj babë të njajtë. E, po, kanë thonë, dajmë, po, shka me bota, shaj, është asë e unë e kësi. E, a i shie që e do sinqerit netni, atë vajzë, vajzushkë. Vërtet që e do, po. Po si duket, kohëve të fundit të, ajo ka filluar disi si tja lujnë dalojna. O po lujnë me të obacë. O të lujnë me ndjenja tina, pëmërimet farta i shkreti, i shola nuk dishtë. I shola fund i vje me hajrë, e kur dolin për aty të fiuën e martuën, se valohi, me qa gjollë, me lujnë. Nuk banë se kome vërëzutë. E du farta gjojnë, që të e këmë gjemën. I yti është taj djarë. Si mu koni jemi e du, për të kalë zëjtë. Zdi, nga shë edhe që të po du të themë. Ma shi për të madhua që nuk po di të foli mirë shqipnisht, po
pa anglati si dyqysh, po harnuna dyqysh, nga. Se herë të afrën kamerua, afrë këtu, o fityrën. Se si shod disa vijat të fityrës, si ku tishëm diska se bepni. Ah, të njën komplet, tjali ytë është. Nëse di kohën kur ishim asaj nate të vitit 1993. Po më kujtuhet, gushti u kon, zhegu kon, fort temperaturat dikon 42, se të Shqipni bëhet më se bëbdetit. E di, fort mirë që në kon, ta shpedi që në kon ullën stëlija, pak ma qaci, një unë kënejk i rokë i violinës. E kënej ke bile më sa gabofsha në më kujtëvë se ku he gotëni. Po. Ha. Këtë farë kongën. Shkudra ka plë dashuni. Ajo në ka emocionu, ajo kongën e emocionu i bashkë. Që aty roshënë. Edhe. Ta, këtë pëdi, po që të mnu dhe monin të këmë, aj Silva. Aty ka qenë. Që kanë, a? Ka qena jo në atë. Mosë. Po, dhe pedi që u pa t'i ruë, onë thash për shkojnë bunjes, thaj, jo, se s'ka o të buzë tash. Luizio është djali jëtë. Ajo në atë ka qenë, kur Luizi ka nisë të jetë fëmija jëtë edhe i. Më s'falë më kur gjo, vetëm heshtë, a monin të ka. Lem tash një 2-3 minuta. A thua është të vërtirë kjo, qëfar për thëtë? Të kanë gjarë komplet. Dhe është bërë shumë i famshëm. Tani, po mendohet që Luizi do t'a fitoj Big Brotherin. Shkull. Djali jon do jetë fitusi i Big Brother. Po Luizi, tu ka ka... Biljohet. Unë e rrita Luizin me forcat e mia. Dhe Luizi fitoren do ma e api mua. Dajmë këm posë shef, ka të shkej me posë ka në shpi. Ka të shkej me posë, një shka temën. Qe, po të qështë si së pun bisuat, oj, Silva, të është ketë pedi kështë je. Kërejt, më ke qitë në më ke këfilë. Si kështë tashë, si kështë këtë amurën temë qëtu. Anton, mi pa fotografi që i kam rrujt atë kohë, shive. Tu, të mi ata? Ba, shti kur ke qeni ri. Po, ti më qeni flukë borë, Breth e isha këtë gjojnë flukë të borë. Nuk i kam harru kujtimet që kemi pas bashkë në atë borë. Ma bon halale dhe po më kishë. Halale po më kishë. Më kanë përzije me në emenacionët. Unë gjithmonë... A së di a më gëzu? A më mërzita? Hajde! Unë të kam kujtu gjithmonë o bi bajraktari. Nuk të kam harru asë një herë. Kura? Kur. Ljumi ti për veti, vëllë. Ja valla, unë për t'kallë dhe drejtë. Krisim asa një lufta nga Tarashkoti, hajde nga kapën gollin dhe dyjons këto. A u martove? Pra. Po. Marove mua? Qeresha për të thëmë. Nuk ka puna që për thoti se së përdu me hinë gjuna. Nuk ta si. Sa si në unë s'kom harru, po. A për dinë mo, qatë titu po më kur mo, unë hajde në për Shqipni, u pa ta zatit tani një me të kalgjeje që të rast, me dërvish shocin, e një dy tekstit këngve unë ja këmë pas shkru, me të këmë pas nej tre mu i ditë bashkë. Masanin aty mos di, unë asë më ravesh ku e ki shpin, asë fanë ma hodhi i aty, me thonë drejten, një 4-5 masani u pa ta ardhe në Shkodër, po ty mo, nuk di shas ku më t'lyp. Unë jam në Amerikë. Në Amerikë pas ke shkua? Po. A ke kriju familja që? I kam fëmit. Mirë? Burin jo. Anë?
A po punojnë ata, apo gjallojnë? Po, në Amerikë mirë. Ka para që? Krejtë mirë. Apo me nënë mardë në Amerikë. S'ka më vizu bu. Edhe largë një masahat, vëlla unë së më një përballu mu. Ja, vizuji. Më nënë. Tu po, vëlla ti po kesh, po jasës. Nuk jam më i mëqmi. Nuk jam më i rjeshtë. Nuk plak tash. Ja, ju, po ka shku vjetë. Vishki, shumë galon, dajak, po t'ka dhe, o t'i që shumë kom. Vetëm t'a dini që Luizi fiton Big Brotherin dhe unë do e marrë në Amerikë me fitoren me vete. Ka me fitu pare të madhe o Big. Ngëm, qërë e për të thamë? Unë nuk dyshej që aj Luizi ka me fitu, po ta shemas ma si më qitë në dhe pedina mo, këtë farë muhabete vishë në tjetë mësë mi e mësë tije. Aniti, jo, që shekeru i detash? Nuk ruhet kjo bi bajraktari, se do dalim në prime. Po, te po, po tham, më se përnan te e se të shkujnë. Javën tjetër do shkujnë prime, unë dhe te. Unë e te kena mi animu, kena mi qumë kom kruf, në rruje e kajtë Shqipni. Kajt kena me kohë, dretin kena me pi. Me kryfe me kajt kena me lona të vizoj. Ja kena me shti, ja gjollë me fitu se e meritën, ja heqë, po ngëmë. Ta shpiktuit me stojtë se këmë ditë, se s'po du me të prejnë besë. Kur ta fitën, Luizi, Evlodi, i babuqë, Evlodi Bibilu, a për din Bibilush, a për kujtuat që më thishe atë Bibilush? Ja, kam haru. S'pi dina? Ja. Bibilush më bëtë si, që kemë kam jetë, një zonë, Bibilu, ka hasha, Bibilu, zonë jetë marke, po në me lozëm. E, këna me shku më prime time, kur ta fitan edhe ka me fituaj. Po, ka me fituaj. Gjësysh, Allah ka me fituaj. Si ta fitan. Djali imamit. Pare ti marrën, ti e marrë gjonin e bon litrat, a e hinë punë për nga që, edhe ma që në rrugën mund shtë. Jo, bib, jo, bib, se pare ti marrë unë. E, ja, se djali është i imë. Po, vesë ma ke pru për shkodrë. Unë e kom rritë, djali. A, shpi tek sosit. Ja, ja. Ajo është pjellë e mja pro. Djali është i imë. Dhe, të hongrë ka gjurë, ke mujtë me mujnë pëshef, ti ta që ke mujtë. Ja, djali do të me ditë babën ku e ka. Po, anë, anë, asësion për ju. O, është për nonën, djali kur dali, do ja japi nonën shmimin. Pajta. Dhe kom e martu. Kushka të kake ti? Ku kushka të kake ti? Që shka për të thëmë? Me orë unë, pa! Në finola të me nejtë, pa! Paret, kur ti merë gjolli që i fitën një... Unë i marë. Unë i marë dë! Jo. Ti e merë Evlodin i e bon letrat në Amerikë tre! Evladi i ka letrat, Evladi është shkollu, Ani. Evladi i ka 5 gjutë huja, Evladi është i menqën si ka... E, unë i tim ka gomune nga! Por, edhe një. Mu se kom një mu... Nga! Rritë! Kosovar që një! Shqipnisht dë! Makedon që tre! Bosnjakisht 4! Edhe... Serbokratishtën, pas gjumë dhe unë i di. Që të e në kona të një një Shqoslavi? Ma ne, s'kena dollë. Aj ti pik më ka gërë, përshë që ku gjë skotonën, bre. Po, unë e komë rritë. Aj të po që sanë skotonën, keti ka. Unë e komë gjini e me ka rritë, gjini e me ka rritë, jo i rritë. A në mërë për tjerë që të osë si se ke rritë, halon e jetë. Që shka për të thamë? Pare ti marë unë, edhe kur ta qeshe to... Gjalli 30 vjetë u rritë pëjmë durve të mija, pëjtë qine durve të mija, edhe ty të kom kujtim këto fatat të tregu. I po është flok të borë, lëshë për të kom vizishka, nga mirë. A i gjallë nesër kur delë pja ty, kur të thëtë po du mu feju me kjaren, ku shkanë mëse teja, baba du të me shku mëse. Unë e kësmet ka me shku me lipa të qi. Për nuk se gjallit tërë. Ti, me mu... I merë dhëtë ti qënë, dhe vështë qëka, më të përëmë qartë! Më së përështë ti më këthjo një herë në retrospektivë. I merë dhëtë qënë aqë, ishte në punë dhëtë, dhëtë real gjallit ka një midolarë. A vjenë ti? A vjenë ti në Amerikë me nejtë me rejnë me djallit? Po, vi. Ku i lënë ta këtu? Këta e në të rëshim, 10 vetë ki qënë të martumë. Ta shune halo, i lojta. Edhe këta unë me i majtë atje me pare, me mund, timin. Kap, kap, pa një punoj bre unë, hamal punoj. Ku punon ti? Hamal punoj. Ti i plak, ku punon ti mo me këtë mosh? Ta është vë nuk ujtove për gru. Nga më një me se, edhe ashtu s'kom punu unë e kërë. A kërë në fa punë atje, që mu i me qene e biznes. Ajo qmimi i madhështi i jemi.
U vallohi për gjysë kena me do, jo, jo, tash a zëllë, ko ka shkru më bo gjokit të ingu, po të kam zëjt, drejt. Jo, a i qëmim është vetë i imi, djali është i imi se e kom rritë vetë me këto durë. Dhe... A i që e ditë ka në ki për bolë, për thëmë? E kam një burë që vetë një natë e kom pa, edhe shkaj, hupi. U, veç, mësë më paskonu në, i, da mësë po mështi tash mu shpralu ketë. Mes më paskun qaj burë, e mirë, e jamëj, e i botë, e që mu këte kësi shëkëthime më lypape. Lypa për atër djalit, me ka një njëri, se është famshëm. Me ka një njëri, me i ditë dhëtën. Pas fërgjet më rënu, apet se apet nuk le për shtypje. A pëshe me mu, një herë këne e të reka, këna angur shëm pëtëni, edhe këna ne e për thunë një nëtë bashkë që këshëre. Si e ja ma zgurit krypës ke orë, ma së 30 vjetë. Djali i famshëm, djali në famshëm që e kom rrit me këta durë më ka silë të ti, bi bajraktari. Ishka për shka i erdhe të unë? Erdha me i kalzu djali që e kini babë dikur. Po, e ma si erdhe me i kalzu djali që e kini babë, baba i lip i dëporë. Jo, baba për interes nuk ka nevoj me i dash djalin. O dash të me ardhë, mi arre i kratë që është fitus në Big Brother. Kësë me dhe, apo thomë shkojnë a bashkë, a merë vefti. Jo me fitu të i paret, paret i fitoj vetë, se unë e kom rritë. Apo që është, ka e orë me hecë. Ti ki me ardhë me unë, Big Brother. Unë e vi një morë shakorë. Edhe po shkoj, edhe ti ki mu pa tje kur thirë Luizi, djali jonë. Ani shka shkoj. Se për mu ja, mësajt e hecë. Për mu hecë mësajt e 32 vjetë nuk të pash kur. Edhe tash nuk të shoh, se unë e kom jetë në Amerikë. Unë e prej dolarë atje. Edhe Luizin e kom rritë me 5 gjutë huja, me shkollë, me fakultet. A ke bonon! Është të fitu Big Brother! Ani shqyrë! Dhe është djali jem! Po! Luize! Ti veqë e ke qitë këtë një ose kejtë si unë! Unë e kom rritë! Unë e kom sunë! Ki me po, nga shka pëtëtëm! Unë e kom eduku! Nga shka pëtëtëm! Djali jem është Luize! Nga mirë! A duhet me di që ka bitë barahtare! Më shumë ka tutë! A Shërbija për më tutë, që shka për të sanë, ju morë dhe që e në Shqipni, unë e tutë, se unë e jam... Këtë pahire, ja që të osilë, a se, atëherë, që më tutë ta, që shka për të sanë, nga mirë, a më nga mirë shkanë për të sanë, mesë hujë, mesë hujë se këmë ditë. Unë këmë e ardhë në Shqipni, kur zatet në me gjollin temë, një herë kur t'jarë shëj shqicimin temë, që se ka mund zanon, ta këshyrin drejt ta të sënë, që thët Martini. Aj automatikisht ka me fitu simpatin dhe i mi edhe ka me po, a bo ba o ma i mirë edhe pse se ka po 30 vjeta me nonën që ka nejtë. Nonë, nuk e hek prej zemrës, Luizi është djali jim, o bi barahtari, dhe te ke me ardhë vetëm që ta din bota kush është baba e Luizi. Në shkamu nuk e më shefi, pse? Që qërë që e gjitha? A po krenohesh, a po krenohesh, që une e kom rritë, une e kom rritë. Valohi kur mas i kësha? Jo, mas i e kom rritë, une e kom rritë, shkova e bona djallë, e bona djallë zgjutë, i dha shkollë, i dha fakultetë, i dha shdija. U bo djali më i mirë më botë, e ti sa përlipë, që mirë, s'ki me fa kurë. Në shapull me ta unë të të filmje, që shka për thëmë, aaa, këmë dërë në rëmënë, që shka për thëmë, atëherë, kujna pas zatit, mu ke pas duk një farë femne e qiltër. Mu në karë keqë, se erdhe për rrugë, kishin njekë, policia sërbe, e mu dhimte, e nejta nga fërteje, atë nate, unë të akombo, që e harrove krejt dhimëtën që e pate ta sajnate, po sët i pas ke harruat natë, o bibë bërëtari. Kumë arë që kumë hongë, kumë, kemë fika. O, une nuk e harraj, djali është i jemi edhe une ka me fitu. O? Shmimin, po. Haj që t'kallë dzejene, ti ki me fitu. A i rrinë rati tre muja ty, për lojë me ty, djali rrinë me mu, djali. Ti hazën mja morë, po. Rrinë me mu, djali, është djali. Shka të kake ti, po? Unë e gjoj, se je hetë, unë e gjoj, ti,
Mi mora të pora, kurri! Une, dhe i marë pare djali im! Djeti nuk e lëm! Djali im, kam e mi dhonë nënës paret! Hajtë, bi baratari! Falim i ndirit, edhe shifemi në prajmë, atje! Prom, prom! Aha! Hajme, dhe të ishkam gjenë! Hajme, dhe të ishkam gjenë! Sve di ishkam i bota! A mu gëzu? A, sinë, a, sinë? Smetën me shku në Tiranë, po, me hinë aty, po, mozatet me Luizin, po, me arru parët, po, mës më lajmëru më kërë. Kësojnë, kja, në silë të botë, ljumë i kja për vetë, dishka e japi, biletën ja paguj më këthyani, aja, ja, majtë, shyria shkaj. Eu. Ești ca o fie, ca o fie, ca o fie. Ha, bravo, pete, șca! O, bibo! Haideți, atac! Aș că-i doi as, n-ai te-a? Eu mă rog, ești pe om, ești pe rând! A, zău, te ftiră, te mă rog! Au tu te ce pota zoa msusena? Ma se si, ma se si, li ești fa msusena? E shka ty mi shkon të shiqe ty? A? E veta për Konstantin Kristoforidhin. Hai! E shet depën e fumit. Kërë ka shku, unë bërtiti tha. Kërë të tha? A? Ik pirlo. Po lepë, e mirë të ka bo. A është mirë e kesku të dikosh, ik pirlo. Mirë, të ka dosh me të thonë, i ko ke burri mirë, qërejzer. Se, ja kur më tha ik pirlo, tha shot mirë e bafshë dhe tisë. E, ani mirë i paske thonë, qërejzer. Ja, e zetë jasë të mëjmë kry. A ke mësu se historisë, a shka ke punë jasë? Po lebe shfa mësu se shka po më interesanë asë historisë, jasë Allah i le, men kry si këmë gëmë. Ishtë një fa shëqote, kishe erë, tha, për dëmë, shdi shka tha, tha, do ullë mi shtrua dështion. A, po bëshën këse se brinë plekemeke, këse sene për bujtësien e sene? Po, 3-5. Që se thamë na për plekemeke, se të ashtë grënoje, të ashtë i thash, a di shka di është me dvetë. Ha, bë. Thash me dvetë edhe për fanë Stiljanullin, se ty t'ka ra ma shumë. E, që tu veje pra kur i ka shkruaj. Po. Tani që pa të shku për Amerike, pa të njekë. Ushtë një fashoqate atje. Po. E, a u koni për njekëm pi shqiptorve, a pi kujnë a u koni për njekëm e? Nuk e di i zetë në smirëna me kësisane se men krysë si kam, i kam gollë të mija. Më ka pjellë dishka që i haj me dhe të haj. Për shka ke, bëni nervozi, për shka ke ajo? Po, jo, më bëni nervozi, po. Ja, dishka, ko dishka këtu, ko? Vizet. Falë me musë me vla tonën, bëjtën se unë nuk i kalzoj kujna kurë për këtë jetë, që lëgur i gojen. A me e besin që shkalzojnë? Me dek, po, me kalzu kurja. Se unë e po vësa e ke nervozi e më tha i këpirdo. Ti pari shfetë se dënë. Ti me të fullër shfetë i skalzojnë, për në ryshe kalzojnë. Qërë i zetë shampunë? Që ma prunë të jaton këtë? Po, historinë e përmenë kjo jo. Po, dhe ma kalzoj një farë historie, mes mi e dhe asojna, po tash për ta kalzoj kretë në melozën për kryesurja, oj, zëtë veshi, a për dynë, a ke këshyrë bëjkë për dhe jërën ti? Po, stresën unë e këshyrë, unë stresën. Një bëjkë tunë kësu, këta prëstja. Gjiljona ose aj vedoti stupë, sa ta kanë me fitu, një unë i pikë të në. Në gëmë. Ha? Në Shqipni, në Shqipni që janë. A i farë Luizi me flukët bordha. Të dëshene këna na pikanodhën Shqipiz, vishë të dëshene Shqipiz. Dhe me thonë s'pëti kështë sa. Ja, e di, unë e di atë gjollë me flukët bordha, atë shkodrës e di. E, Luizi. Po. A për dënë? Po. E qashtë, i dhe. Nësy, më falë që po të ndërpresë, nësy ju shrike që ju jeni ju, ju lëbavë në dishka me shatë, me shatë pësusë në historisë. Ha, lëbavë në dishka të. Po, i zet, mase nga fusha ka si mali ka vesh, i zet. Vesh prenu, e? Kam ti se përdo me t'kallzu. A keni bo një bavni me shatë gru? O, kisha pas haru edhe vetë, pas shulli. Ljo, baj, ku për mu, s'pu t'ja më gëzu, a më mërzi. Ka ka ndodh, ha? Që, ngë. I zet, ha? Se puna një nekush. Ha? Me qa Silvijen. Po? Silva, e ime. Ajme, kur pa t'a shku në shkryter. Ate. U pa të zëtjetë, pa hirë, këtë rësështë, bile ajo ka pasorë, ju dhim të sonje i lakë qëllë, i njerështë, u pa të aromën i fa rike, u pa të unë gjatë të, a i thike qeni, qeni, po rikë që i thujnë anë. Li qeni, ja, gjua standartë të Shqipe, li qeni, thujnë. Bile një herë, kërë më tha ti,
ke orte stuli, ke liocenin, thash, qysh të shkolla me liocenin, po më qiti nua, di klupa që ju thujnë në karikë. Po, klupa të portit, po. Aty për rrëth, lirekës, liqenit. Liqenit, po, i shkolla. Unë shkja ka pasor që aty bile edhimin i trafik, ja kun pas bleni shampite, soj edhe për vetja, për të më hongër, e më kalëzaj tha që atë natë ku morë në shpitha se më dhim të spot të ku më shku. Dhe më thone pas e rrët lush aty. Aj, bibis! Ani bibani me dy grafi i sudit! Në konë rrje që që mështë. Ja, ja, nga më së shumë së rrje. Nga më zënë. E, si pasoj në që dashke me thonë, po une, jëmë nënç, pa e bo adynyntin, nuk pranoj. Po shka? Analizën me këshyrë ajo se, ajo më thejka është i jutin. Pa e bo adynyntin. Kush është i jutin, bib? Luizi dhe me. Qire tash me që me full drejt këtë dërshqyti? Ja, ja, për me koni yti në koftë është edhi Roma, sa ju është dhe vërgji, ju është dreve që është pëshjelan. Nëse kilon kanë Shqipni e kilon edhi Roma në mastin. I ku po se, ngëm, me këshyrë hëllë e hëllë që të farë Luizin, ka o t'i parët mija. Në në që është? A, a ke po kejti pështjela. Kur ka pa hi u konë 7.8. A po edhe unë në fillim ju më konë që këtë dalë të po të bo. Aja, ke po i silë kejta që pari. Nu, në më nërë me thonë javë konë, edhe se morin veshqic. Aj, po të kalëzhej drejt, e di pi fillimit, këmë thonë që këj gjohet, ma ka një zemë, ka me shku në finalni, edhe po. E unë e kam jetë me shku në Shqipni. Ndete, ja? Qmimin, ju, bës fa ditë. Qmimin që ta me rej, kësë metë më s'pi marë që të pore, një morsha, 5.000 e Etiopi, ama këto me shtinë dhe e këtë farma biti. Musë me full me kërkana? Hiq. Asë minës? A, po. A? Ja. Shka kalëzaj, bilin nga, e është të dhe, shko marre ti, e këtë vini us, kalëzaj, ke kalëzaj, shumë abit. Jo, marrë grunë tonën, po, une kam shef me kalëzu drejt, bibo, unë jam pa shërë, une me mojtë më shef, nuk kam shef. Ja, mas po shërë drejt që asë ti s'ki, ti shërë budollje, po t'kalëzaj, ti talëshën gjokin që shtu. Lagma pak. Të bukës. Po dhe? Lagma. Ta loki kur ti marre që s'kom, ha, që jenë ti s'kom, dhe i shkëll jam. Që? Qeze, që që e shkësht bile? Që? Nuk e si? Ku më morë? Ajtë se jesh në serit që aty përshkoj i kalzoj në serit, pra na qëtë... Që në serit qëllë, ja? Po, qëtë në DVD ishë aty. Bibo! Gë! Ha! Unë e me kalzoj... Me kafsh në serit! Ha! Se ma ka hotë në thunjë një 1.000 euro biba për t'i lip. Jo me lip... Se nuk këmë me shka shkëjnë Shqipni, ha? I shola që anë aji, e t'len rrugë dikon. Jesë më lene. E, po t'kallëzaj. Nga shka për të thëmë. Mosu bërë marë. 5.000 euro i ki, onë me pore për bona. Se Big Brother e në Shqiptin se fiton ullëta. Që? Hajtë se t'kallëzaj. Jo dhe në tobile. Shme që ti marë shtë pore. A ti në kom njëtë mi thonë shkojnë Amerikë i kishë letrat. Edhe kanë $1,000 muj për muj. Unë dullën selamet. E valla fë karallake. Lërë shtashtit kanë thonë Bib Sheni. Pashë mas kanë me thonë ja Bib Kupili, ja Bib Kurvoni. Më rëfë shapon nga t'i zë. Aj, aj,